هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. صنت دفلاسم për luftën e Beni Kurajdhës. Beni Kurajdha është një fis jahudi të cilët e kanë thyë koalicionin apo besatimin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Bukhariu dhe Muslimi. Ju të gjithë e dini se Bukhariu dhe Muslimi janë librat më të sakta pas Kuranit. Andaj është për të habit se një gjë e tillë nuk ka ndodhur gjatë historisë jashtë në kohën bashkohore tonën. Dikush prej dietarëve i ka bënë vlerësim haditheve të Buhariut, ndërsa gjatë historisë asë njëherë nuk këndodhë pihë kohës të Bukhariut, e deri në kohën tonë bashkohore, nuk ka pas që dikush të bëjë recenzim haditheve që gjenden në Bukhari. Se të gjithë dietarët, kështu të një zonit, janë se më të vërtet librat më të sakta, në si përfaqin e tokës, pas Kuranit janë Bukhariu dhe Muslimi. Andaj çdo gjë që ekziston prej haditheve në atë libër, apo në ato libra, është i sakt. Për fat të keq dikush ka ardhë në kohën e sotit, faktikisht pakës më herët, edhe i ka bën një recenzim haditheve të Bukhariut, që për fat të keqë edhe shumë dietar bazohen në vlerësimin që kanë bo, që e ka bo ai personi. Ajo është Nasreddin Albani, e din. E tash nuk zhytena ne, atë i nuk him të bisedojmë për çfarë arsye, çka janë, si janë ato punë, po kryesore një gjë e tillë është bën. Për ne mjafton kur thuhet Bukhariu, edhe u kry puna. Ska nevoj dikush në thot është daif, ka në daif që i ka bo. I dobët. Bukhariu i cili qëfar kushte ka pas për ta marë një hadith, për amendoni, ka qenë në gjengje që të ecë me ditë. Edhe kur mbrejnë se dikush për shembull, i kanë thonë se pi ku e ke përsjellë këtë hadith prej filonit, ku e ka vendin e filonin, filon fshatin. Ka ecë me ditë edhe ka shkuar atje. Kur shkon atje, ku është filoni, a është prej e filonit, po. Po ku është, ka shkuar te fush, puna, na. Ka shkuar te fusha, edhe ja e shef se e ndjellën kalin. E ndjellën kale. Edhe kur afrohet afër ati, thot ti që e ndjellën kalin, a je filoni? Thot po, në regull. A ke ati diçka na që e ndjellën kalin, ma që e ndjellën, a ke me të vërtet bar ose diçka ushtim? Thot jo, thot vetëm për të ndjellë kalin, për të zonë. Thot, s'pas kam nevoj për hadithin tëtë.
kur të kalin, jenë në gjengje të mbashtrësh, kumbet mu. Këso kushte ka pas për t'ja pranu, fjallën dikujt. Edhe, paramendoni tash, dhe më thënë kone sotit, të del dikush edhe, e merë guzimin që t'i bëj vlerësim, librit që të gjithë djetarët të njëzënshëm kanë thonë se është dhe më thonë libri më i sakt. E kryesore, transmeton Bukhariu dhe Muslimi, thotë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur u kthi prej luftës së Hendekut, apo luftës së Ahzabit. Lufta e Ahzabit, dhe më thënë e koalicionit që kanë bërë pabesimtarët kundër muslimanve. Të gjithë janë mbledhë, janë tubu, edhe i kanë shpallë luftë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, kur kthehet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej luftës së Hendekut apo të Ahzabit, e le armën dhe hyn edhe e bën një tush. Pastrohet pe Ameri sallallahu aleyhi ve sellem. Gjibrili në moment vin, edhe i thot, si duket e ke lan armën. Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem thot, jo vallahi. Gjibrili i thot, nisu pra dhe je i urdhruar që këta ti luftojsh, ka bo me shenjë. Këta, do më thënë fisin Beni Kurejda, jahudit. Normal, pa kësë malar kanë qenë, ka pas një larkësir, pre ku ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe kështu që atëherë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, në këtë moment e thotë qatë hadithin që shpesh e kini ndëgju, ela la yusalli yanna ahadun al-asra illa fi Beni Kurejda. Të mos e fal i qindin as kush jashtë se në Beni Kurejda. E keni ndëgju këtë hadith. Do të thonë këtë rast e pa folë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith. Pra luftat detirohëm të them edhe pse shpesh e kom thonë luftat në islam nuk janë vetëm gjakdjerdhje si që mendon dikush, por janë edhe mësime, këshilla, bile. Ka pas lufta që edhe nuk ka pas as pak luft. E gjithë ajo ka qenë mësim për besimtarët, si për ato besimtarë që kanë qenë atëherë edhe për ne. Pra, çka thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Thot, të mos e fal i qindin as kush për jush jashtë asë në Beni Kurejda. Kështu që gjatë rrugës e panë disa mbrinën, në i qëndejnë mbrinën atje, edhe e falen normal dhe më thonë i qëndejnë atje. Disa së mbrinën, edhe hini polemika mes atyre, thënë qëka të bëjmë, është e të dalë, koha, disa thënë po, do të falim, se qëllimi për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë që ne, pa tjetër, edhe nëse në kalon koha, ne të falim i qëndin në Beni Kurejda. Jo, qëllimi për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë që ju ka kohë për me mbrinë të falin në Beni Kurejda, pra ndaj mos u vnohe i për rrugë, falja në Beni Kurejda. Këtë qëllime ka pas për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ato thonë jo, ne kuptojmë se qëllimi për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që ndash keni kohë, ndash keni kohë, ju pa tjetër du të falni atje. Dime, ndime. Kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur mori vesht për një gjë të tillë, për një veprim, kështu që disa e falen, disa nuk e falen. E kur mbrenin atje, normal vonë ishte, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i qortoj asë në palë. Asë në palë, nuk e qortoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra kështu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i rrethoi Beni Kurejdën, thuhet
në kështjellat e tyre që kanë qenë ata, thuhet se 25 ditë ka një transmetim, ndërsa një transmetim tjetër 15 ditë. Nuk kanë dalë. Pre aty s'kanë dalë, para me ndonë. Kështu që pas 15 ditëve, apo pas 25 ditëve, ushqimi i tyre u paksu. Edhe filluan të kenë probleme mbrenda ata, dhe erdhë në pyetje, në shprehje, të pranojnë diçka ata. Andaj, dha një propozim Ka'b bin Esedi, normal ka qenë jahudi prej tyne, u tha, shiqoni, kemi ne kemi tre alternativa, tre mundësi. Por ndryshe, nuk na bëjnë punët ne. Alternativa e parë është e mundësia e parë të pranojmë fenë islame. Pse të mos e pranojmë fenë islame ne, kur ne shumë bukur e dim se ajo është pejgamberi i Allahut. Shifni, do më thonë njeriu më i mençur prej tyre, po e deklaron vetë në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem në emën të jahudive, para jahudive, se ato shumë bukur e njofën Muhammedin alejhi selam. A dhe shumë mirë e dinë se ajo është e pejgamberi i Allahut, dhe shalom, pra ta pranojnë. U qunë ata edhe thanë, jo, ne nuk lërgohëna prej mësimeve të Teuratit. Për mësimeve të Teuratit që i kanë falsifiku, sa ato vete dëshmojnë, se e njofën Muhammedin a.s. se pejgamber është. Dhe shumë bukur e dini se është pejgamber. Shumë bukur e dini se si e kanë fshinjë ata jetin, ati ku shkruhën se Muhammedi sallallahu alejhi vesellem është e pejgamber. Priftët e tyne, dietarët e tyne. Shumë bukur e din se nuk ka qenë, domethënë, ndonjë kohë shumë e larg që e kanë bënë gjë të tillë. Prandaj thot alternativa e parë është ta pranojmë Islamin, kështu që ne do të shpëtojmë. Edhe ne shpëtojmë, edhe pasuritë tona shpëtojnë, i shpëtojmë pasuritë tona, edhe fëmijët tonë i shpëtojmë. Thanë, jo, ne nuk e pranojmë një gjatë të tijë. Në regullë, tha atëherë, pra nëse nuk e pranojmë këtë, e dita, thot është, ne të nisim edhe të mbysim fëmijët dhe gratë tona. Kështu që mos kemi dertë pastaj për fëmijët dhe gratë tona, qka do të bëhet. Po qka, si kemi, i kena mbyt, edhe nuk i kemi, nuk kena problem. Kështu që do të luftojmë, do të thonë, deri në fund me Muhammedin. Sallallahu alaihi wasallam. Shiqoni, edhe këtu, diçka du të them, ne, kërën dëgjojmë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, duhet të qëjmë salavat. Duhet për shëndetje t'i dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk bën që njeriu ta dëgjoj emrin e Muhammedit edhe mos thot sallallahu alaihi wasallam. Ne duhet ta duam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Një formë dashurisë së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është edhe dërgimi i përshëndetjeve. Shqyqoni, kur i themi për shembull dikujt, zotriu filani, ashtu, zotriu. Filani, zotriu. Inderuari, filani. Pse be i thua ashtu? Pa, ka të kryma, po ka posta, po keta, po qatë. E Allahu Zëleshanu neve, besimtarve, në ka urdhëru, në jetë kuranor dhe vet e ka fillu, bile. E ka marrë vet Allahu Zëleshanu hu, për sipër, jo se ja ka dikush ja ka dhënë.
ja ka obligu, jo, po vetë Allahu Gjeshanu ka fillu me atë. Thot, inna Allahe wa melaiketahu ju salluna ala nëbi. Allahu dhe melaqet e ti e përshëndesin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahu lëshon mëshirë mbaj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra, kur Allahu e bën një gjë të tillë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, atëherë ku mbet ne? Andaj Allahu lëshon çka thot: "Ja juha alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." O ju të cilët keni besuar, pra ju bini salavat, do më thonë, dërgoni përshëndetje dhe selam me Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Pra, kur të përmendi emrin e ti, thoni Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Kjo është një formë se si shtohet dashuria dhe lidhja midis individit dhe pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Andaj, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thot: El bakhilu man dhukirtu indehu wa lam yusalli alaihi. Kopraci më i madh do të ishte ai person i cili e dëgjon emrin tim dhe nuk bie salavat. Nuk thot Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammed. Pse kopraci më i madh? Se vetë Allahu Gjeleshanuhu në kura tregon dhe në urdhron neve që ta bëjmë një gjë të tillë. Ne, krahas asaj që na shtohet dashuria ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me këtë, ne fitojmë edhe sevape. Prandaj, atë që e përmenda më herët Buhariu dhe Muslimi, ata gati se në çdo resht, e kanë shkrujt Muhammed sallallahu aleyhi vesellem. Gati se çdo resht. Nëse i ka ra radha që në çdo resht të përmendje, nuk ka thonë reshtin manal të përmenda sallallahu aleyhi vesellem, a i më talon këse radhe. Jo, pra. Ose nuk ka thonë si kur modernistët që e kanë bëjt qëllimisht, kjo është e qëllimisht, e kanë pase më herët, e pa mundur ka qenë që ti thuash muslimanit drejt përse drejti më thuj salavat, më ber salavat për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E di? Edhe çka një metod se si me i ftoh marrëdhëniet midis muslimanit dhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është edhe asë S.A.S. E këni pa ato. Une, u pëkuta, para me ndo shejtoni, hyq pa mu jam sa o kërkush. Më njeri hi në dërmend. Ja kujton edhe shejtoni. Fëmijve, për shembull, u thom, kur të përmendet Muhammedi, du të themi, sallallahu alaihi wasallam. Dhe jo vetëm të shkrujm asë, si që për shembull, ka deportu kjo ide, që ka qëllimet e veta edhe në ilmihalat tonë. Në ilmihalat tonë ka deportu. Mere ilmihalin i jeshil dhe shohësh. Kitë asërja, është e mbushur. Ato që ka bëjnë? Umë te këtë e, para me ndoni. Kur gjo nuk din, që këtë e din shumë mërë? Kur shtë i bishte? A këtë shumë mërë e din? Kur vëjnë puna atë i Muhammedi, e në të kasë, kur shkoj unë e qëlloj? A sa u thomë, mo? E ka shkojt asë. Që me mësu, përra e din të bëjë një gjotë të tjo. Dhe më thënë ajo, deporton ma letë. Pra, ne duhet i përmbahana asaj të parës. Të parët tonë se në qëfar mënire e kanë shtu dashurin dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne duhet të kemi ndeja me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ndej, gjatë ditës të kesh ndej me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Si ke dëshirë që të kesh ndej me atë që e don për shembull. 100 telefonata i bën derisa takohesh.
ndërisa ta kohësh. A, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Jo. Pra spaku brenda 24 orëve të kemi, do më thonë, ndej, ku do të bina salavat për jamerit, thuj, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin. Dhe ta shofër se, kur e përsëritën kjetë disa herë, shtohët dashuria ite, ndaj për jamerit sallallahu alaihi wasallam. Je në gjengje që të bësh shmos për për jamerit sallallahu alaihi wasallam. Andaj, edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë pyet pejgamberin. I kanë thonë, ja Rasulullah, a ka mundësi të na tregosh formën më të bukur të salavatit, të përshëndetjes tënde, si të përshëndeti? A dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka thonë, po thoni, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Do më thonë, kjo formë është forma më e bukur e salavatit. Prandaj, ta është të përmendin një qitrë dhe përsëri dhe t'i kthehen asa atje, prandaj, edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë rëndësi i kësa gjoje. Jo se ne të përmendim atë, kështë do më thonë, t'ke se do një dobi jaj. Kështë personale. Por, ajo përsëri kthehet te ne dobija. Normal, ne kur lutën e Allahu Gjeleshanuhu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i shtohen derexhet ati. Por, dobija i kthehet edhe vetë personit. Çka thot pejgamberi alaihi wasallam? Thot, mos më bëni mua si ajo matarja, matarën e dini, dhe më thënë, shtoma të themi, si shtoma e musafirit, e udhëtarit, normal tjere herë udhëtarët janë nisë me deve ose me kalë, e në matarën, apo shtomën ku e ka vu në basa që, si zakonisht dhe më thënë në basë e ka vu, në basë. E thëtë, mos më bani mua, për me nësëm, si matarja e kujt, e ati udhëtarit. Po, herë më përmendni në fillim të lutjes tuaj, herë në mes e herë në fund. Do më thonë, vazhdimisht të më keni parasysh mua. Pse ka përmendni gjotë të tilë, për me nësëllallahu a nësëm, se kure përmendën atë, shtohet muhabetim, shtohet dashuria me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Andaj, thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka rrethu 25 dit apo 15 dit. A dhe ai personi, Ka'b, qka e qushin Ka'b bin Esedi, u dha alternativat. Atyre, alternativa e parë, si që përmendëm, ishtë dëmë thënë të pranë islami, se pranu, alternativa e ditë. Pra atëherë të mbysim fëmi tonë, gra tonë, e në më kina problemë, mendëm se këtë të leonë basë. Alternativa tjetër është e thotë, sonte është e shtunë. Ndoshta ka Muhammedi, sallallahu alaihi wasallam, respekt për shtunën, e din se ne e festojmë. Edhe, e shikoni, sa interesant jahudit. Pra vetë të shmojnë. Në më thonë, e kanë ditë se Muhammedi, sallallahu alaihi wasallam, e ka në konsiderat festën e tyne. Kanë qenë të besushëm në atë se Muhammedi, sallallahu alaihi wasallam, pse është fest ditë e shtunën e tyne, nuk bëndë një sulm. Keni parasysh. Në më thënë, qëfar besimi kanë pas, qëfar mendimi kanë pas për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, jahudit. Pra, është i qara ato nuk e kanë pranu, kështë thjesht, nuk e kanë pranu, për qëfar arsye, për arsye të inatit. Jo për arsye të dilemës që kanë pas në kokat e ty, në asësi. Dhe të sonë të është e shtunë,
Muhamedi ka, Muhamedi ato nuk e kam besu, sallallahu alaihi wasallam për ne, ai ka konsiderat për shtunën, se është festa jon, e ne po i gjem të pa përgatitur. Në më thonë saj se ka ndërmend në sulmojet shtunën, e ne e shvizëmat. Pra me doni që farë mendimesh. Gati se as njënën ato nuk e bënë. Edhe erdhë më në fund puna pas 25 ditve, si pas një transmitimit, ose me një transmitim tjetër pas 15 ditve, që ta pranojnë gjukimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Do më thonë, ungushtu puna, sa që ata u detirun që ta pranojnë gjukimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Si të gjukoje pe Ameri sallallahu alaihi wasallam. Edhe prandaj, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë në një hadith, el ane, në gëzuhum, wala je gëzunena. Tani, do më thonë, bas luftës së Ahzabit, bas luftës së Hendekut, ne ata do t'i luftojmë, ata nuk dhe të mundet të në luftojmë nërë. Do më thonë, kanë ardhë forë musliman, në fuqi. Për këtë, kanë përgjësit madhe musliman. Duhet ta kujtojnë shpesh hadith, këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tani, ma ne ato do t'i luftojmë. Edhe pse muslimani nuk e nis luftën për ta mbytë dikë. Po e nis nëse ja pengon davetin, thirrjen në islam. Edhe të gjitha çlirimet pastaj që janë bën, do të thon me këtë arsye. Se kanë pas pengesa për ta menjanuat penges është detiru që t'i shpal luft edhe në këtë monir ka shku. Besoni se kjo ka vazhdu deri në kohën Osmanlive. El anë në gëzuhum vë la je gëzunena. Tani, ne do t'i luftojmë ata, ata nuk do t'jenë në gjengjet në luftojnë deri në kohën Osmanlive. Pandër prej. Ato principatat, tash, ka pas pak problemat, po përsëri, çdo njëri prej atyre ka luftu në emën të islamit. Mes vete, për shembull, muslimanët kanë pas probleme, por, shtete kanë qenë, por përsëri kanë bo çlirime. Përsëri ka pas çlirime. Deri në kohën Osmanlive. Edhe për fat të keqin, kohën pikohës Osmanlive, sa ka, muslimant nuk janë në forë. Ama duhet të umteket ki hadithi për Amerit sallallahu alaihi wasallam, të kujtohet shpesh. A dhe përgjithësia ndaj hadithi për Amerit sallallahu alaihi wasallam. Pra këta të është pranuan, shikoni, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kish mundësi që ta udhëheq gjukimin vetaj. Do të thonë, qka të të bëhat tash me këto? Ato pranun ma. Pse? Si ishin në gjengje të luftojnë? Si ishin në gjengje? Nuk ishin në gjengje të pranun islamin? A me... Qka? Po e pranun, qka të thoni ma tash? Qka të thoni ju qatë? Se normal, musliman, ato kan luftu kundër muslimanve në... E kanë thuj besën. Besatimin e kanë thy. A dhe kështu që e pranu. Për e mene sa më kishë mundësi vetë të bëjë një gjëtë të tilë të udheq, por nuk e bëri një gjëtë të tilë. Qka? A dhe stimul për muslimant. Po edhe taktik e punës. Tha, këtë do t'ja besoj, këtë detyr do t'ja besoj Saad bin Muadhit. Këtë detyr. Një udhëhecit të Eusëve, ndoshta u kujtohet Saad bin Muadhit.
e u se të kanë pas më herët, para se me shku Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në Medine, kanë pas koalicion me ko, e u se të, në më thënë, fisi Arab, ka pas me Beni Kurajdhën, vazhdimisht kanë qenë koalicion me Beni Kurajdhën. A tha do të vap e usve. Zotniju të tyre, kush është ai? Saad bin Muadhi. Kjo në një. Në dy edhe dhe ta shifni kush ka qenë ai Saad bin Muadhi. Edhe pse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam bash atia dha. Ai ka qenë person i cili ka kontribu dhe ka fliju për islam. Më te e për prej të gjithve. Pra, normal se edhe e meriton një gjotë atio. Normal se edhe e meriton një gjotë atio. Bëmat e tia kanë qenë shumë të mdhaja. Saad bin Muadhi, në luftën e Hendekut, apo të Ahzabit, kishë marë plagë. Se thamë, luftë nuk patë, por normal ato kanë qitë, që gjeta ka pasë. Janë mundu që të deportojnë në disa anë, kishë marë plak në luftën e Hendekut. Plaga e ti veç mo i shëru. Kishë mbet edhe pak, edhe kur jetë edhe pak, dhe më thonë, kur ngushtohet plaga, edhe gati se mo shërohet krejtë. Në i drejtës. Pa. Edhe i shkon lejmi Saad bin Muadhit se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam po të thret. Se ki ishte duke u shëru në një qadrë prej qadrave. Ki i hipën gomarit edhe shkon të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam afrohet afër xhamis. Kur afrohet afër xhamis Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ansarve u thot: "Qumu ila sayyidikum." Çohuni në këmb zotriu tuaj. Çohuni në këmb. Ngrehin këmb. Zotriu tuaj. Si. Po unë kom dëgju një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot se ai që ka dëshirë që ti qohët dikush në këmbë, ajle ta përgatis një vend në gjehenem. Edhe ka personat të cilët veprojnë këtë mënirë. Inshallah, më vonë pak dhe ta spikujem këtë. Pra, që ka tha për Amerin së në lavën sem? Qohu në këmbë. Qohuni në këmbë, zotëriu tuaj, apo më të miri tuaj. Kjo do të thotë se njerëzve që janë më të mirë në mes, në rrethin ku jeton, që kanë për shembull dituri, që kanë takva, që janë të devotshëm, që janë më të rritun, dhe më thonë duhet me uqu në kam atyne. Duhet me uqu në kam atyne. Edhe kjo është e respekt dhe është e edukat islame. Ndërsa ai hadithi tjetër, se sën pres dheri atëherë, ai hadithi tjetër ka të bëjë me atë person, nuk ka të bëjë me ne, ka të bëjë me atë person që mos deportoj kibri të aj. Pra, qka i thot ati personit? Kjo është alim, kjo është djetar, kjo është i devoqëm, i thot, shqyqa, te i nëse dëshiron që këto, të të qohën kom, e kje në zemër. E në thu, o, është lësa mërë, kje në qohën kom, a, kësho mërë. Atër të adish se në gjenem atje vendin, përgatite. Andërsa nevet, ne, nuk në thot nevet, ne obligime kemi që të qohën, a e ka për obligim që mos i deportoj qibri ati, pëse i qohën a ne. Keni parasysh? Pra në këtë mënirë, djetarët, si imam Nevevijut, si imam të tjerë,
Në këtë mënyrë i kanë spjegu hadithet. Edhe kështu i kanë kuptu. Nuk i kanë ngatru. Në më thonë, e merat hadithin që ka të bëje me atë që duhet me uqu ati, hadith ka të bëje me atë që ai mos ketë qibër pse i qohë atë dukush, edhe fukën mbi gjematin. Mbi ata që duhet qohën. Jo. Mum ka, ka ndodhë një rast, një rdon, më thëri një, isha dhe më thëmë të njoni, edhe tha, a shkojmë të i vizitojmë disa vlazën, disa muslimat, disa student të huj. E në, e shku, zile si ra. Normale, keni parasysh se kush bën kështon, kush silet kështon në këtë mënyrë. E keni parasysh kush. Dhe më thënë ato që janë ma ekstrema, gjuhë se ma tepër e kapin islamin ato, e praktikojnë ma tepër islamin, mënirë ekstreme. Edhe, shku, i ramë zilës, kështu, thjeshtë, edhe, ato ullët ishin, jo se bisedonin, kështu dhe një bised, edhe e kanë fillu ligjeratën shemë, ajo regullat. Po, thjesht, a dhe unë e paramendo, musafir, i Sirije një ordan këm shko. A dhe ato nuk më njofën as njani mu, dhe më thënë musafir halis. A dhe hina, tha, hyqë nuk u lëvis as njani. A në unë nga trovas, disha kutullat. Nuk di kutullat. Normal duhet se kur hinë më një dhomë që nuk ke hinë më herët, normal nuk i di shkatullesh, se di shrendin. A dhe, ullë që te. A ma aj, zëtënoja aj, nuk lëvizet iqë. A dhe unë ullë, në fund. A dhe më thëmë ku kishë. A dhe aj shoshiem bashkë, dhe më thëmë, a i njifte eto, se mëson të njërë donë. A dhe ullë. Tash, jo të tregojnë bile edhe interesim. E di, shemëllajt, te mendon se nuk bën me uqu në kam, njeri jut, shemëll, për spaku të më thënë, tregojnë pak një interesim, a pika si, që i kësho thjesht, tha, si, ja, e di në mënirë thjesht. E kryesore, ta shkru shumë. E në unë thësha, bën, ati shpaku, thësh, në, duket se nuk në presën si duhet. A shkëm? Tha, hajt, hecëm, shkëm. Tha, ne e shkëm. Hajt u dhe marë, tha. Ma selamë. A dhe nuk u që? Ne kalëzojt, ka e ka është dera. Vetë e gjithëm dera. A dhe dullëm, e që këshonë këtë mani. Kjo nuk është tërbi islame. Nuk është tërbi islame. Pra, si ka thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kumu ila sejidikum. Thot, ku shë të rrasë me to anket? Muttafakun alej. 38. Muttafakun alej. Bukhariu dhe muslimi. Bukhariu dhe muslimi. Pra, nuk ka muhabet to. Nuk ka diskutim. Pra, për ti obligohesh, apo tërbije islamo është që ti qohesh, a aj nuk bënë të qëllombiret, ti futët dhe më dhënë aj qëllomi ati në zemër, aj duhet ti largohet ajo, duhet të nëzjerë atë. Po qka? Ta më qohëm për respekt, jo se unë jam t'i kush. Po të qohëm për respekt. Këtë mënirë, dhe më dhënë hadithin, e për Amerit sërë Allah vërë sa më duhet të kupta. Në rengë. Më zhërë të jo gërë? Pastaj, thot, për Amerit sërë Allah vërë sëllë, mi thot, Saadit. Normal, ato qohën, për Amerit sërë Allah më ka thot, i thot, ty ta kam besuar detyrën e gjykimit me këta jahudi. Se këta e kam pranuar gjykimin tonë. Qka do t'i urdhëm ne? Asaj do t'i nështrohon.
Edhe ai u mendu dhe tha, tha unë mendoj, ata të cilët kanë marë pjesë luft me ne, pikteve jahudive, ata të gjithë të mbyten, të vriten, këtë gjykime ba, Saadi. Ndërsa, gratë e tyre të robrohen. Do më thënë robrim, normal, flitet për atë kohën kër ka pas robrim. Nuk flasëm, do më thënë për tash. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, qadajte bi hukmi Allahi ta'ala. Ke gjukuar me gjukimin e Allahu Gjeleshanu, të lartë madhruar. Pra gjykimin e ke të drejt. Tash, shiqoni Saadi kush ka qenë. Saadi pastaj i drejtohet Allahu Xhëleshanu me lutje. Dhe thot, Zoti im, nëse, Zoti im, ti e din shumë mirë, se unë sa dëshirë të flakt këm që të luftoj për hirin tëndë, dhe ti luftoj këta që të bije shehit. Por si duket, lufta ka pushuar më. Nuk dhe të ketë luft më ata. Andaj, nëse nuk ka ndonjë rast tjetër që të luftojmë me mushrikët, me kurejshitët, atër Zoti im shpërthema këtë. Në më thënë varën, shpërthema që të vëdhe, bëre që të vdes. Në më thënë që kërë shahit. Këtë lutje e bërë, Saadi. A nëse ka rast që do të luftojmë, atër o Zotë, bëma që të marë pjesë në luftë dhe të vritëm dhe të shkoj shahit. Ju të gjithë e dini, shkallë e shahidit që është. Të gjithë e dini ajetin kuranor, ku Allahu Xhëleshanu thot, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٍ. Dhe mos mendoni se ata të cilët janë vra në rrugë të Allahu Xhëleshanu janë të vdekur. Ata janë të gjallë, dhe ata tek Allahu Xhëleshanuhu furnizohen. Dhe djetarët e spjegojnë se të vetëmit që furnizohen me njëherë pas vdekjes, janë shahidët. Të vetëmit që furnizohen me njëherë, sa vdes me njëherë furnizohet me furnizimet, me nimetet e gjenetit, është shahidi. Thot, shahidi, shpirti i ti, jo furnizim me trup, shpirti. Shpirti i ti futet në disa zoq të gjennetit dhe shëtitet. Në për gjennet, në këtë mënir. A dhe të gjithë e dini hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot se të gjithë njerëzit, pa marë për asysh, ka prej ditën, prej njeriu të parë, e deri në njeriu në fundit, nëse i mera dhe i pyten të cilët kanë shku, kanë vdek, nëse i mera edhe u thua atyre, a keni dëshirë që të këthehen i ndonja? Edhe njeriu më i begatëshëm që ka qenë ndonja, më i sukseshëm që ka qenë dunjo, a vaj dhe thonë të, jo valla, nuk kam dëshirë nga friga se qëfar dhimbje ka momenti i daljes e shpirtit. Në përjashtim të kujt, në përjashtim të shahidit. Dhe të shahidit dhe thonë të këthehem, të shkoj të bije shahid, ta përjetoj atë knatësi, për sëri, Allahu Xhëleshanuhu të më këtheja dhe njëherë, edhe këshumë këtë mënirë disa herë. Për shfar arsi,
nga arsia se çfarë përjeton, çfarë knaci të mëdhaja përjeton ai në xhennet. Prandaj Sa'd bin Muadhi ka pas dëshirë një gjë të tillë, ta përjetoj shehid llokun. Edhe e bën një lutje të tillë. Besoni se ende pa më kry fjalën ki, dikush do të më rejtë, qka është ki gjaku, del një gjak prej një shatorit. Kur e shon, gjaku, do më thënë me vrull, shpërthen ajo vara e Sa'd bin Muadhit. Edhe normal, ra shehit, vdiqi. Pra edhe andaj, Imam Nevaviu, edhe djetarët tjerë thonë, me të vërtet, Sa'd bin Muadhi ka qenë larkë pamës. Edhe e ka kuptuar se me të vërtet, ma nuk do të luftojnë ata. Nuk do të kenë mundësi. Muslimon do të qenë ata të cilet do të venë kushte pastaj të tjerëve. A për fat të keqë, për sëri muslimant, a më thënë, kanë ardhë në atë situatë që dukush tjetër të venë për sëri kushte të tjere. Edhe kështu më ra. Pra, kjo ishte se i përket luftës së Beni Kurajdhës. Inshallah, tash do më thënë, kalojmë në çlirimin e Mekës, javën e ardhshme do të kemi çlirimin e Mekës. Pra kjo ishte sa i përket për sonte. Me kaq mjaftohen, walhamdulillahi rabbil alamin.